Mbi 4.000 metra katror të okullës syri Tiranës në qendër të kryeqytetit i dhurohen shtetit me kontratë notariale me çmim simbolik 1 euro, pasi u konstatua të ishin pa leje gjatë aksionit të ndërmarrë nga qeveria. Dhe ky është vetëm akti i parë i marrjes për interes publik të pasurive në metra katror të palishme, që do të pasohet nga tjerë deri në metrin e fundit katror. Prandaj, kush merret me mua dhe me ne duke na treguar si ata që fshihen pas hullave e pas pallateve, le ta shoh mirë të vërtetën. Ose le të vazhdoj të le. Në një video mesazh në rrjetet sociale, kreu i qeverisë e quan këtë akt të parë dhurimi një përgjigje ndaj opozitës, që ndryshe nga sa e akuzon Rama thotë se janë vetë të përfshirë në korrupsion. Askush as opozitat që s'lën akuzë pa bërë, as drejtësia jo që Slavli apo Papa Fingo në për periferi pa ndëshkuar, nuk i pa, nuk i tha, nuk i dëgjoj, nuk i kërkoj katët dhe metrat e ndërtuar pa leje për qëllim fitimi deri dhe në mes Tiranës. Sepse të tërë ose e kanë të ngjyrë gishtin, kush më shumë e kush më pak, kush direkt dhe kush indirekt, në mjaltin e tullave të betonit. Pavarësisht angazhimit të qeverisë së tij kundër informalitetit, Rama tha se abuzimet ende kanë vijuar për shkak të korrupsionit në hallgat e sistemit. E kanë gjetur gjithnjë rrugën për ta blerë të drejtën që nuk e kanë, duke paguar inspektor, ndonjë polic, ndonjë shef komisariati, po sigurisht duke marrë peng gjykatës dhe prokurorë. Pasi e kemi parë që drejtësia e shitur për lekët e metra për reje u ka hapur vazhdimisht një shtek shpëtimi, kemi marrë një vendim të ri qeverie dhe e kemi mbyllur çdo shtek. Sepse mua dhe këtë qeveri ta harrojnë nuk na blejnë dot. Askush. Sipas vendimit të qeverisë, pavarësisht durimit nuk i ka shpëtuar gjobës për sipërfaqen e paleje, e cila është sa kosto e ndërtimit të paleje, por asnjëherë më ulës se 300.000 lekë. Në dorëzimin e sipërfaqes paleje, investitori ka refuzuar ta parablejë atë me çmimin e tregut të indeksuar. Siç ministrat kanë paralajmëruar më herët, këto aksione nuk shmangin përgjegjësinë penale individuale, nëse autoritetet e drejtësisë vendosin të hetojnë.